që nga fillimi i këtij forumi, mund të themi se është ndihmuar shumë që të shpalosin ide dhe iniciativa i guximshme për vendet tona, duke diskutuar për situatat aktuale dhe për mundësitë e zgjidhjes së problemeve të hapura që kanë qenë për vendet tona, por në përgjithësi edhe për Ballkanin perëndimor. Edhe këtë vit, ky summit Berdovlione përmbajti një kohë shumë të rëndësishme për rajonin, por për të ardhmen e vendeve tona evropiane. Është e vërtetë që vendet tona kanë punuar shumë në mbylljen e çështjeve të hapura dhe zgjidhjen e tyre, por ajo që është për të përshëndetur nga të gjithë, siç është edhe në konkluzion, është arritja e marrëveshjes së Prespës, që është rezultat konkret i dukshëm i kësaj fryme të bashkëpunimit, dhe mendoj që mund të jetë një model i mirë për zgjidhjen e problemeve të tjera që janë të hapura në mes vendeve të rajonit. Prandaj edhe një herë edhe nga ky summit e uroj Maqedoninë Veriore dhe Greqinë për guximin dhe vizionin që kanë treguar për arritjen e një marrëveshje që është e rëndësishme jo vetëm për Maqedoninë dhe Greqinë, por vlerësoj edhe për të rajonin tonë. Se përket të ardhmës evropiane të Kosovës, ajo që është jashtëzakonisht e rëndësishme për Kosovën është se kemi një opinion publik për mbi 90% në favor të lëvizjes drejt NATO-s, por dhe të Bashkimit Evropian, do të është një konsensus i plot edhe politik, edhe ndërretnik, në opinionin publik, por dhe një konsensus i plot i gjithë lidershipit të kosovar. Po e që duhet të them është se është një jashtëzakonisht inkurajuese fjalët e zonjës Mogherini dhe gjithë ju e nderuar president Kitarović, zoti Doda, president Pahor. Por ne duhet të themi në realitetin që jetojmë si vendet tona. Realisht Kosova tash një vit apo më tepër nga viti 2016 ka implementuar në tërësi kriterë dhe standardet, madje 95% për tyre që asnjë vend në rajon si ka pas për liberalizimin e vizave. Mirë po mocioniteti vendeve të Bashkimit Evropian, shtetet anëtare, pavarësisht për frymës pozitive që ka qenë për bazat e institucioneve të Bashkimit Evropian, ka ardhur një situatë të tillë që Kosova padrejtisht ende mbetet vendi më izoluar në Evropë, dhe sinqerisht nuk kemi si lidership asnjë përgjigje për opinionin publik për njerëzit në Kosovë, për qytetarët e saj. Kështu që vazhdoj të theksoj shumë hapur se është një padrejtësi, dhe vlerësim tani është diskriminim dhe një ndeshkim krejt i panevojshëm. Okej, mesi qërqoj dhe vje shumë shpejt, por unë besë me shpresë se gjatë të vizin mirë edhe për vendet tonë edhe për negociim, por edhe për liberalizim të viza për Kosovën. Por fare lehtë, kur dëgjojmë disa zëra skeptik të shtetet anëtare, mundohet që do të jemi zhgënjur edhe pas mesit qershor, sidomos në kjo pjesa që jemi shtetet e Bashkimit Evropian, duke përfshirë edhe Shqipërinë, edhe Serbinë, edhe Malin e Zi, edhe në pjesën e Maqedonisë. Sido që tjetë unë do të fokusohesha në çështjen që për ju është e njohur dhe kogja shumë edhe familiarizuar dhe që keni përcjellur nga afër. Unë dëshiroj të përmendoj gjithëve për mbështetjen që keni dhënë sarmës evropiane të Kosovës. Por natyrisht se është një temë e rëndësishme, mundësia apo dialogu që ka ndodhur mes Kosovës dhe Serbisë. Realisht, ky proces ka ndodhur mes Kosovës dhe Serbisë dhe jo mes Serbisë dhe shqiptarëve, sepse kur Serbia është mirë me Kosovën, mund të jetë mirë edhe me Shqipërinë.
dhe jo anasjetas. Sado që tjetë, ne kemi vërë përpjekje që lëvizim drejt një mundësie për arritin në marrëveshje të rëndësishme dhe historike në mes Kosovës dhe Serbisë, por në të njëjtën kohë ka pasur dhe keqkuptime, ka pasur skepticizme, ka pasur opinione të ndryshme të cilat janë reflektuar edhe direkt në proces. Ne shumica që jemi këtu ishëm edhe në summitin e Berlinit. Dhe kemi parë se sa i vështirë dhe se sa i thellë është hendeku në mes Kosovës dhe Serbisë dhe sa vështirë është mundësia e arritjes së një marrëveshje përfundimtare. E kemi çmuar dhe çmuim shumë vullnetin e mirë të kancellares Merkel dhe presidentit Macron. Por gjithashtu theksoj edhe sot se pas këtij takimi nuk ka pasur diçka konkrete se si do të vazhdohet tutje. Unë duhet besoj që samiti i Parisit do jetë më mirë organizuar, do të ketë substancë dhe do të ketë diçka konkrete që lëvizet përpara. Ende më mba shpresa se këtë vit mund të arrijet një marrëveshje historike Kosovë-Serbisë, ka qenë njerëz zakonisht inkurajuese durimi dhe vendosmëria e zonës Mogherini në këtë proces dhe përsëri ky proces mbetet në kornizat e Bashkimit Evropian. Por ajo që duhet të theksoj gjithashtu se darmën e afërt shpresoj se vendet e Bashkimit Evropian do të jenë unike në mbështetje të dialogut Kosovë-Serbi, mos këtë zërat të ndryshëm brenda familjes evropiane siç ka ndodhur në muajt e fundit. Por para se gjithë, do ishte jetik që shtetet që ne themi të kuintit, Shqipëria, Britani, Gjermani, Francë, Itali, të jenë unikë, sepse kemi qenë dëshmitar të opinioneve të ndryshme, të zërave të ndryshme dhe qëndrime plotësisht të ndryshme për të parë pas viteve 99-2000 për zhvillimin në Kosovë dhe raportet me Serbinë. Gjithashtu duhet të them shumë hapur se unë kam qenë të merruar kur para shkurjes në samitin e Berlinit është konstatuar se Shqipëriat nuk kanë qenë të informuar dhe të konsultuar për samitin e Berlinit. Ju e dini të kaluar në Ballkanin Perëndimor. Pa Shqipëriat nuk është arritur asnjë marrëveshje. As Daytoni, as Rambujeja, as Ohridi, as Kunçolli e as një marrëveshje tjetër. Prandaj për ne është jetike e kuptoj se nuk mund të jetë në tavolinë për arsye se mund të jetë pastaj edhe faktorë të tjerë në tavolinë, por procesi që është zhvilluar deri më tani veçin nga zoni Mogherini s'po ka qenë i konsultuar dhe i koordinuar ngushtë me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe faktorë tjerë. Prandaj ky proces i lënduar i dialogut mendoj dhe ka hapësirë që të përmirësohet në mënyrë që të angazhohemi edhe ju nga vendet e rajonit, duke falenderuar për mbështetje, por i kuptoj edhe zërat skeptik që janë paraqitur aty këtu, ndryshe në takime të mbyllura, ndryshe takime bilaterale me ne dhe ndryshe në takime tjera me ndërkombëtarë, sepse tërë synimi është mundësia e arritjes së një marrëveshje për normalizim të plotë Kosovë-Serbi, një marrëveshje gjithëpërfshirëse, ku do të diskutohen dhe mbyllen gjitha çështjet e hapura mes vendeve tona, një marrëveshje ligjërisht obliguese, ku do të ruhet shpirti, karakteri dhe realiteti multietnik i të dy vendeve, ku nuk do të ketë kufir në baza etnike, por në të njëjtën kohë pasi që jetojmë në një kohë të fake news, duhet sqaroj para jush edhe disa gjëra, se nuk do të mund pavarësisht ideve të ndryshme që mund të qarkullojnë poshtë lart, edhe për diplomatëve të ndryshëm për Kosovën do të jetë plotësisht e papranueshme themelimin ndonjë asociacioni me mandat ekzekutiv, që do të mund të ngjante në Republikë Serbe në veri,
apo të një modeli Gjerman sepse nuk mund shkon në një modalitet mes Kosovës dhe Serbisë, sepse një modalitet do të mund shkon vetëm në rrethana tjera, apo të një ide që ju keni ndëgjuar në përmedium të ndryshme të tuaja për një sovranitet të dy veshtë. Një marrëveshje e tillë mund të arrihet mes Kosovës dhe Serbisë si vende të pavarura dhe sovrane. Kështu që ne mbesim me shpresë që ky proces të jetë i pakushtëzuar, pra dialogu, dhe ju falenderoj shumë për mbështetjen edhe për angazhimin edhe për lehtësimin e këtyre përkushtimeve që të arrihet një marrëveshje Kosovë-Serbi. Jeni të sigurt se çdo ditë, javë apo muaj që kalon pa një marrëveshje të tillë, vetëm sa do të thellohet hendeku Kosovë-Serbi, e me këtë do të mund të ketë edhe reflektime negative edhe në rajon, sepse çdo sa më tepër që shtyhet, aq më thelluar do jetë problematika dhe hendeku Kosovë-Serbi, dhe kjo shihet edhe nga deklarimet e fundit. Faleminderit.